Prokuroria e posaçme shpalli pretencën për 10 të pandehuri që trafikuan 485 kg kokain nga Kolumbia në Shqipëri, droge cila u sekuestrua në frakut të fjerit në banesën e ish zyrtarit socialist. Për Viktor Çervanaku, ish krye komunari frakullës, prokurori i posaçëm kërkoi dënimin me 16 vite burgim. Për djalin e ish zyrtarit Denilson Çervanaku dhe të fejuarën e tij Enxhi Ferhati, u kërkua dënimi përkatësisht me 18 dhe 12 vite burgim. Vëllai i Viktor Çervanakut Zeneli rrezikon 15 vjet, Klajdi Kodra 18 vjet, ndërsa Bledar Matoshi 12 vjet e 6 muaj. Biznesmeni Nikolin Gjolena, që akuzohet si financues, si pas pak duhet të cilësohet fajtor dhe dënohet me 18 vjet, ndërsa Redion Meshi me 15 vjet të tilla, Maril Donona 12 vjet, Julian Malaj me 2 vite. Nëse të gjithë pandehurit cilësohen fajtor, përfitojnë ulje të 1/3 së dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Në pretencën e prokurorisë renditeshin provat kundër pjesëtarëve të grupit kriminal që trafikojnë nga Kolumbia në frakull të fjerit sasinë e madhe të kokainës, të fshehur brenda thasëve me ple organik. Droga hyri në Shqipëri përmes malit të zi dhe SPAK e mbajti në vëzhgim gati një muaj, derisa pjesëtarët e grupit morën kamionet nga dogana dhe i dërguan në banesën e familjes Çervanaku, ku edhe do të bëhej ndarja e kokainës nga plehu organik. Këtë proces do ta kryente kolumbiani Samir Gonzales, i cili mundi t'i shpëtonte arrestimit policor dhe tashmë është shpallur në kërkim ndërkombëtar.